Të dashur qytetarë, ne nuk shkuam në luftë për të fituar zgjedhje e as për të marrë pushtet. Shkuam ja për të jetuar të lirë, ja për të vdekur për liri. Nuk kishëm asgjë përveç ëndrrës së madhe për liri dhe shtet. Bashkarisht ëndrrën e bëm realitet. Por kalimi nga shtigjet e luftës çlirimtare në korridoret e institucioneve nuk mund të ishte lehtë për ne dhe aq thjesht. Mund t'ju them se më shumë kisha droj nga këto korridore sesa shtigjeve të luftës. Në luftë flija pak, por gjumi me ripërtrente. Pas luftës flija pak, po ngrihesha i sfilitur nga dilemat si të bëja më mirë punën e ditës së re. Bera sa monda, por jo as sa do doja. Por sot, nuk dua të rendis të arriturat e karrierës sime, sepse kjo nuk është as mesazh dëmtumire, as një moment bilanci pune për mua. Dua vetëm t'ju them se kam mbajtur mbi kurriz shumë akuza dhe shumë ofendime gjatë tërë këtyre viteve. As nuk e kam huar ndonjëherë kur kam qenë në krye të qeverisë, as nuk e mohoj sot, se ashtu siç ka pasur rritjet e zhvillimeve të Kosovës, po ashtu ka pasur sfidat me qeverisje dhe drejtim të shtetit. Kjo është e natyrshme për një lider. Por një gjë është e sigurt, nuk ka pasur dhe nuk do të mund të ketë qoftë një provë të vetme në adresën e Hashim Thaqit për shkelje të ndonjë ligji. Ligji i vetëm që kam shkelur është ai i Slobodan Miloševićit, siç e kemi shkelur i gjithë populli i Kosovës për ta shporur një herë për gjithmonë nga vendi i ynë. Unë nuk jam i ram prej qiellit dhe nuk jam shenjtor. Fati im në rrethana krejt të veçantë historike ma përcaktoi vijen e jetës dhe të sjelljes time. Politika nuk ishte asnjëherë burimi i jetës për mua, por mision i shenjtë për të shërbyer vendit dhe juve qytetarë të dashur. Nuk gjendet as në Kosovë e as kund në këtë botë dikush që t'i kem borxh. Por kujdo që ma ka dhënë edhe vetëm një herë votën për gjatë gjithë kësaj pjesët e karrierës sime politike që ende vazhdon. Sonte dua t'i them, me fal në qoftë se s'kam bërë gjithë ato që ke pritur prej meje, por të jesh i bindur që besimin tënd nuk i kam shpërdorur kurrë. Për u kulëm para besimit tuaj, para vullnetit tuaj. Të nderuar bashkëqytetarë, Kosova po hyn në një kapitull të ri dhe as pak të lehtë. Por kjo nuk është asgjë e re, pasi historia jonë ka pasur shumë periudha të vështira, sfiduese. Ky është një kapitull i ri, edhe për mua dhe në këto momente, unë ende nuk e di se sa i vështirë do të jetë. Por, unë jam gati të shkruaj këtë kapitull me të vërtetën time përballë kujdo qoftë. Nuk e di a ishte rastësi, apo ishte intrigë që mes të rrugës drejt shtëpisë së Barr në Washington, doli njoftimi për një akt akuzë të pakonfirmuar. A thua, ky do të jetë çmimi i fundit që duhet paguar për lirinë e Kosovës. Rrugën ma pret, por nuk ma cenojnë besimin dhe vlerat që përfaqësojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtëpia e bardhë për mua dhe për qytetarët e Kosovës. Ajo është shtëpia e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Në praktikën e drejtësisë, në botën e qytetëruar, lajmërimi publik i një akte akuze ende të pamiratuar nga trupi gjyqësor është një skandal i madh. Asnjë krim i supozuar apo dhe i kryer nga kushdo nuk i justifikon linqimin publik. Asnjë qëllim i mirë dhe asnjë vullnet i madh për drejtësi
nuk e arsiton fabrikimin një bombe mediatike për të inkriminuar të parin e shtetit të Kosovës. Pikërisht në momentin kur dialogu me Serbinë kishte hyrë në një fazë të re, falë angazhimit të drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht Shtëpisë së Bardhë. Cilës drejtësi ndërson kjo ngutje rrufeshme dhe kjo shkelje flagrante e rregullave të një procesi të drejtë e të pavarur gjyqësor. Kjo pyetje do të duhet shtjelluar në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Dhe do të shtjellohet. Ndërsa, përgjigjja e shkurtër për këtë pyetje është se ajo komunikat hodhi në erë dhe pamundësoi takimin shumë të rëndësishëm në Shtëpinë e Bardhë, duke dhënë goditje të fortë mundësisë për